Cristea, bă! Toți! Le merg! Ducat! Haide, mrăti, haide! Haide, să contăm! Abdormo! Haide! Haide, scălte! Hop! Haide! Pafric, ieți! Abbas! Masa lasă, Abbas! Eu masa lasă! Ieți! Mrăti, mrăti! Vede, ati nu mai dovem! Ieți, nga vlore! Tu nga vlore, ati molim, ieți, kus molim, e diti? O, kjo më nëllim! Tu am mrăti! Kus dhe moli, ati, mrăti! U si masha lasa. Si të duke ti? Ua, u, ku gëtë flamur e tu? Flamurin vjetë atje poshtë. Ku? Atje në, është që flamurin. A, kësis, po tu ka varezet e dëshmorëtu? Ka dhe varezet e dëshmorëtu. Ku ka ka në poshtë? Kërë, atje si për të sheshi. A, ikë në Itali? Jo në Itali, jo. Ikë më atje ka në brunë, për plajë, për plajë, oho. A, po të për plajë. Do pin birra, po oho. Po të bu. Kap çep, sa çep e kap. Na dormot, na dormot.